Në qytetin e Gostivarit do të ngritet një qendër për autizëm, që aq shumë i ka munguar këtij regioni. Qendra do të vendoset në hapësirat e ish-kolegjit Jahja Kemal në Gostivar, hapësira këto të siguruara nga Komuna e Gostivarit, por që totalisht do të rikonstruktohet dhe do të përshtatet për nevojat dhe shërbimet që do të ofrojë qendra. Iniciativa vjen nga shoqata Blue Puzzle në partneritet me Komunën e Gostivarit, të cilat paraprakisht kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi. Projekti është gati dhe i njëjti u prezantua para afaristëve të qytetit gjatë një business forumi që u mbajt në hapësirat e komunës. I pranishëm në këtë event ishte edhe kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari. Theksoi se donator kryesor në këtë projekt do të jetë Komuna e Gostivarit, por që do të bëhet një aksion i përbashkët që të bëhen të gjitha mjetet e nevojshme për këtë projekt madhor. Natyrisht, ky projekt nuk duam të jetë vetëm i Komunës së Gostivarit, sepse edhe nuk kemi mundësi që vetë komplet ta financojmë. Prandaj edhe nisëm bashkëpunimin dhe në shkruetëm në qofë se zgaboj vitin e kaluar një memorandum bashkëpunimi me Blue Puzzle, unë shpresoj se edhe ato kanë ndërmarrë ndo një aksion për gjetje dhe donator, po donatori kryesor sigur do jetë Komuna e Gostivarit. Unë nuk mundem tash të them shumën e sigurt sa do të investojmë ne si komunë, po me siguri 1/4 ose 1/5 e shumës së përgjithshme që do duhet të investohet në qendrën rajonale tashmë për autizëm, sigurisht do jetë Komuna e Gostivarit. Hapësirë vetme që e gjetëm të arsyeshme që mund të organizohet një qendër e atill, e cila do ishte rajonale së paku për rajonin e Pologut, ishte shkolla e mesme Jahja Kemal. Samir Gërble, i cili për më shumë se 20 vite merret me trajtimin e fëmijëve me autizëm, tha se qendra do t'i ofrojë të gjitha llojet e shërbimeve për fëmijët me çrregullime të spektrit autik, por do të ketë edhe një komision për vlerësim të gjitha kategorive të pengesave tek fëmijët. Do me thënë, këtu janë të parapara hapësirat për krejt llojet e terapive, jo vetëm të ABA-s e cila praktikohet në shumicën e qendrave, në pjesën dërmuese të qendrave. Ne kemi shku më të qedhe, kemi para pa hapsira për integrim shqisor, kemi para pa hapsira për psihodram, kemi para pa hapsira për floor time, për play terapi. Do me thënë, gjithë shka që është e nevojshme për këto fmi, kret është e para par në këtë qender. Jo rastisht do jetë edhe qender rajonale edhe u thece, ne prandaj do jemi në dispozicion jo vetëm për Gostivarin dhe Komunë e Gostivarit, me qenë se nuk e di sa jeni të njohtuar, numri këtyre fmive është riku rreth 200, në Komunën e Gostivarit flasim. Tash, ajo që është e rëndësishme, është se kemi, do me thënë, një bashkëpunim me komunën shumë të mirë, kemi një përkrahje shumë konkrete dhe shumë të madhe nga ana e komunës, edhe atë kryetari e pohi vetëm mjetet mirë, po ne nuk duhet të harrojmë se edhe harxhimet për një objekt, do me thënë, duke rrogaritur aty edhe qiran, që fëse e kishtë ajo objekti, harxhimet të cilët do të nevojit të shimë për mirë mbajqe, të cilët këtë këto do t'i merë përsi për komunën. Kryetari i shoqatës Blue Puzzle, Valon Emini, duke folur për rëndësinë e qendrës, përmendi vështirësitë që ai ka hasur, si dhe shumën e madhe të mjeteve financiare që ka harxhuar gjatë trajtimit të djalit të tij nëpër qendra të ndryshme, në mungesë të një institucioni të këtill në Gostivar. Mu vetë më ka kushtuar kosteja për 6 vite rreth 70.000 euro për djalin tim. Shkaku i pandemisë, një vit djali nuk është duke pranuar terapi, është në shtëpi. Dhe dalimi i vitit të kaluar me këtë vit është si nata me ditën në kualitetin njësor të fëmijut dhe kualitetin tonë si familje. Mund të paramendoni për ato familje që nuk i kanë trajtu fëmijët as pak sa të vështirë ato e kanë. Dhe mëkati më i madh është mosveprimi. Ne sot i kemi dhënë fund mosveprimit dhe ju thras juve si bashkëvenda, si bashkëqytetar, që së bashku të bëjmë një punë të mbarë dhe të hajrit për qytetin e Gostivarit. Ky është plani i qendrës së autizmit që e kemi nisur, planin konkret dhe së bashku me Komunën e Gostivarit, Ministrinë për punë sociale, gjitha faktoret relevant në Gostivar, afaristët e Gostivarit dhe gjithë qytetin e Gostivarit, kemi filluar një vepër të madhe, një vepër e cila do të rregulloj jetën e këtyre 200 familjeve që janë Gostivar dhe do të kenë një cilësi të jetës më të mirë. Po për ta bërë këtë punë duhet një qytet. Nuk mund ta bëjmë vetë ne si shoqat, prindërit vet apo Komuna e Gostivarit. A
asnjëherë nuk i dihet të ardhmes, nesër unë dhe ti mund të kemi nevojë për shërbimet e kësaj qendre. Andaj, apeli iniciatorve është që të ndihmojmë të gjithë nga pak për të bërë një zgjidhje madhore për të gjithë ata që do të përballen me problemet e kësaj natyre.